Në rrjell të shekujve, Shkodra, kryeqendra veriu të Shqipërisë, veç etjes së saj për liri dhe pavarësi, ka afirmuar vlera të patjetërsueshme dhe të spikatura në disa fusha, ndërmjet të cilave arsimi ka peshën e tij të padiskutueshme në etiketimin e këtij qyteti si djepi i kulturës shqiptare. Tradita në fushën e arsimit është padyshim një nga vlerat e spikatura të Shkodrës, në qytetin ku 60 vite më parë do të niste rrugëtimin institucioni i vetëm i arsimit të lartë në zonën veriore të vendit dhe i dyti në Shqipëri, sot Universiteti Luigi Gurakuqi i Shkodrës. Me rënjët e tij në traditën e një qytetërimi të hershëm europian, mbështetur në një traditë shkëlqyer arsimore dhe edukative, i vlerësuar si shembull i më spikatur i zhvillimit, ngritjes dhe rritjes cilësore, Universiteti Luigi Gurakuqi ofron sot mundësi të shkëlqyera për ndjekjen e studimeve të larta në 24 dek, që i përkasin 6 fakulteteve të konsoliduara tashmë, ndërmjet të cilave spikat Fakulteti Ekonomik, që këtë vit shënon 25 vjetorin e krijimit. Zjerimi në 3 dek, mbi 4000 të diplomuarit në nivele të ndryshme në dy sisteme, një staf akademik i kualifikuar me tituj e grada shkencore të mbrojtura brenda dhe jashtë vendit, bëjnë që rrugëtimi në këto dy dekada gjysmë i Fakultetit Ekonomik sot të vlerësohet si një histori suksesi. Si vjet është 25 vjetori i themelimit të Fakultetit Ekonomik dhe unë mendoj që 25 vjet në arsimin e lartë nuk janë një periudhë gjatë, por ky fakultet ka ditur të rritet dhe të zhvillohet shumë shpejt. Aktualisht, Fakulteti Ekonomik zëri një vend mjaft të rëndësishëm në Universitetin e Shkodrës dhe për këtë, Universiteti ka investuar dhe do investojë në këtë fakultet. Fillesat e degëve të ekonomikut në Shkodër datojnë që në vitet 1980, kur për një periudhë disa vjeçare pranë Institutit të Lartë Pedagogjik në Shkodër, ka funksionuar filiali i Fakultetit të Ekonomisë së Universitetit të Tiranës. Dy vite pasi Instituti i Lartë Pedagogjik i Shkodrës u shëndrua në universitet në shtatorin e vitit 1993, hapet Fakulteti Ekonomik me vendim të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës. Ish rektori Universitetit të Shkodrës në periudhën e hapjes së Fakultetit Ekonomik, profesor Gjovalin Kolombi, veçon si një ndër faktorët kryesor që kanë ndikuar në ecjen e mëtejshme të këtij fakulteti lidhjen e tij që në fillim me universitetet perëndimore. Ka qenë rektori i asaj kohë në vitit 92 Mendo Derguti, që bashkë me ekipin e vet të pedagogëve patën shkuar në Universitetin e Nebraskës, në nëllëheqin e profesorit famshëm Sangli dhe banë disa kurse specializimi atje. Pasaj shkuin edhe në Universitetin e Patras edhe kështu përgatit e gjithë dokumentacionin që ishte për hartimin e planeve dhe programeve të degës re të administrim biznesit. Ju propozohu këshillit ministrave dhe këshillit ministra në vitin 1992 vendosi që në vitin 1993, kur të plotësohen kushtet, do të hapet dega administrim biznesit. Edhe kështu në vitin 1993 u hap kjo degë. Fati i madh i që pati kjo degë që lidhja me Universitetin e Illinois. Një detaj i rëndësishëm për mua është fakti që nga Universiteti i Firenzës na sollën një faks në atë kohë. Ishte një raport që shifshim fax me sy dhe linja telefonike ishte e tmerrshme, me si punote. Dhe në aty vonë, po punojshë në zyrë, bie faxit, ndinjë për herë të parë zhurmë në faxit, shof çanke letër, shof që ishte anglisht, dhe e sillte një profesoresh e cila me ma vonë në aspegon, ishte atje për edhe vetë kualifikim, por edhe për ju disa lidhje. Edhe kjo ishte Zana Gugjolli. Ajo në propozoj, në përmjet të i faxit, që të lidhemi me Universitetin e Illinois. Edhe që atë e filloj programi i madh i ndihmës së Universitetit Illinoisit, degës së biznesit të atij universiteti me degën e biznesit të Shkodrës. Administrim biznesi është dega e parë e Fakultetit Ekonomik të Universitetit Luigi Gurakuqi, e cila që në fillim ishte një nga më të preferuarat, duke tërhequr një elitë studentësh
disa prej të cilve pas kryerjes së studimeve u bën pjesë e stafit të pedagogëve të këtij fakulteti deri edhe drejtues të tij. Ndërmjet 60 studentëve të brezit të parë të diplomuarve në degën e administrim biznesit, është edhe dekanja aktuale e këtij fakulteti, profesore asociuar Blerta Dragusha. Fakt, ekonomiku nuk ka kënë ëndra ime, ëndra ime gjithmonë ka kënë mjekësia. Konkurova për mjekësi, nuk fitova atë vit. Shumë e nxitur nga mami ime, konkurova tek ekonomiku në Shkodër që u hapte atë vit, ishte viti i parë. Fitova dhe vendosa që filloja vitin e parë si studente ekonomikut. Por me atë dëshirën time të brendshme që në vitin e ardhshëm të konkuroja prapë për mjekësi. Në fakt më deshën vetëm 2 muaj si studente në fakultetin ekonomik që merja vendimin që nuk do të ndryshoja më kurrë. Pra do të qëndroja aty në fakultetin ekonomik. Ishin disa arsye. Arsyeja e parë ishte se gjeta një grup studente shumë të mirë. Kemi kanë një brez studentash jashtëzakonisht mirë, studenta që kishin ardhur nga gjimnazet e Shkodrës por edhe nga rrethet me rezultate të shkëlqyeshme. Arsyeja e dytë ishin stafi akademik që gjet me këto. Një grup pedagogësh të rinj mosh ishin fillimet e tyre të gjithë, por jashtëzakonisht përkushtuar. Unë jam shumë mirënjohëse për gjithë ecurinë time të mëdhenjshme, pikërisht një aty grupi pedagogësh, edhe do të kisha pas shumë dëshirë me përmenda emrat e tyre, duke shpresuar që mos të harroj në njënin, duke filluar më përsërisht Elvira Bishen, që nuk jeton më, me përsërisht Arjeta Dibrën, Edlira Tukën, Artur Lukën, Esmeralda Uruçin, Mirjeta Beqirin, Rudina Bilalin, Diana Ujken, Dezantila Sherifin, edhe shpresoj mos kem harru në i tjetër. Departamenti Administrim Biznesit e ka zëna fillën si një njësi mësimore në përbërin e Fakultetit të Shkencave Natyrore të Universitetit Luiz Gurakuqi. Me vendim të këshillit të ministrave datë 13/5/1996, Fakulteti Ekonomisë ka fituar statusin e fakultetit të pavarur brënda Universitetit të Shkodrës. Dekanja e pare fakultetit ishte doktore Mimoza Roji, që drejtoj në vitet 1996-98. Periull kjo kur në vazhdim të një inisiative të universiteteve amerikane, studentët e fakultetit ekonomik të Universitetit të Shkodrës u organizuan një shoqat studentore e quajtur SAIF, studentët në sipërmarrjen e lirë, mbështetur nga qendra asistencës së biznesit e ngritur nga Universiteti i Nebraskës i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Our national champion parade begins as we call to the stage those representing the team from Albania, University of Shkodra, with faculty advisor Lady Tufi. Janë disa breza studentësh që marrin pjesë në SAIF dhe që kanë patur shansin të aplikojnë njohuritë e tyre të marra gjatë viteve të studimit në universitet. SAIF ka shërbyer si një ure fuqishme lidhse midis universitetit dhe komunitetit të biznesit në rajonin e Shkodrës. Në vitet 1998-2000, fakulteti do të drejtohej nga profesore doktore Esmeralda Uruçi në postin e dekanes, periull kjo që shënoi një implementim të dukshëm të modelit të shkollës amerikane të biznesit, në kuadër të projektit të 10 vjeçar të Departamentit Amerikan të Shtetit, koordinuar nga Universiteti Illinoisit të Jugut. Ky projekt pati një ndikim të fuqishëm në krijimin e bazave të konsolidimit të Fakultetit Ekonomik edhe në ngritjen e kurrikulave me orientimin e shkollës amerikane të biznesit. Pas profesore doktore Esmeralda Uruçit, dekanja rrallës e Fakultetit Ekonomik, është profesore doktore Arjeta Troshani, që drejtoi fakultetin për 9 vite në dy periudha kohore, fillimisht në vitet 2000-2001, pikrisht në kohën kur fakulteti do zgjerohej edhe me 2 dekë të reja, financë kontabilitet në vitin 2000, edhe një vit më pas, Ministria e Arsimit do të miratonte edhe hapjen e degës së marketing turizmit. Në vitet 2001-2007, në postin e dekanës së Fakultetit Ekonomik, ishte profesore doktore Sadie Bushati. Kjo periull kohore ka shënuar disa risi të rëndësishme jo vetëm për këtë fakultet, por për Universitetin Luiz Gurakuqi në tërsi. Dega e turizmit ishte e para në këtë universitet që filloi implementimin e kartës së Bolonjes
me mbështetjen e konferencës së rektorëve gjermanë. Unë fakultetin ekonomike kam marrë në drejtim vetëm në 2001, pra, mas një periudhe 8-vjeçare, dhe tham drejten ishte kinatësi me punu, sepse profesorët Amerikan Hala kishin asistencë, dhe kishin prunë dhe metodikën e punës, metodikë që me pasë lakmi. Që në 2005, kanë fillu pedagogët tonë të fakultetit ekonomik me dhanë cikl leksiones ose module në anglisht në universitetet hoja. Dhe jo vetëm kaq, ajo ma e mira, për sëri është edhe për studentet, ju kryu mundësia që edhe ata me shku mi botën një projektit, që ishte lider në Austria, për me shku edhe ata me kryu një semester, dhe na kanë nëru me rezultatet jashtëzakonisht mira që kanë marrë atje. Ishte i vetmi fakultet në universitet që ko realizu një kurs në atë kohë masë universitar. Ishte manen për sëri për administratën publike, ishte në bashkëpunim me Universitetet Italiane. Ishte i vetmi fakultet që ka promovu dhe shpall kodin etikës, i cili hala vazhdon dhe manena natyrisht që u përhapët në fakultetet e tjera. I vetmi fakultet që ka zbatu gjithmonë kërkesën e deklaratës Bolonjës, se për studentat të marrin një numër pikësh për punën e tyre gjatë vitit. I pari fakultet ekonomik në Shqipni, që i dha rëndësi praktikës profesionale, edhe kjo përsëri një bazën e asaj që kishim prej fakulteteve ekonomike amerikane. Zgjedhjet universitare të vitit 2008 do të riktheni në postin e dekanes profesor doktore Arieta Troshanin, e cila do drejtonte fakultetin ekonomik deri në vitin 2016. Në këtë periudhë 8-vjeçare do të bëhej mundur që në 3 degët e këtij fakulteti të zhvillohej procesi mësimor në nivelin e parë të studimeve sipas deklaratës së Bolonjës, edhe më pas edhe në ciklin e dytë në masterat shkencor dhe profesional. Siç e shprehet dekanja Troshani, faktor i rëndësishëm në përmbushjen e standardeve të duhura edhe në konsolidimin e niveleve të studimit në fakultetin ekonomik ishte zgjerimi i partneritetit me universitetet e huaja. Gjatë viteve të drejtimit të Fakultetit Ekonomik nga pozicioni i dekanes, në objektivat kryesore që ne vendosëm për të vazhdu pikrisht këtë eksperiencën e bashkëpunimeve ndërkombëtare, ishte intensifikimi i këtyre bashkëpunimeve, krijimi edhe i lidhjeve të reja, i oportuniteteve të tjera të bashkëpunimit për stafin dhe për studentët. Dhe ajo që unë mund të them janë disa marrëveshje, si që ishte marrëveshja me St. Hills College-in në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila garantoi vijimsinë e fakultetit lidhjes me universitetet amerikane, ishte një mbështetje shumë e madhe për mobilitetet që u kryen të stafit edhe të studentave, po kështu edhe me literaturë. U realizu marrëveshja me Universitetin e Varshavës, në universitetet më prestigjioze të Europës lindore, e po kështu me Universitetin e Berzvaldit në Gjermani, me Universitetin e Gaziantepit në Turqi, ajo më ambiciozja që vendosëm në bashkëpunim me stafin ishte lidhja me Universitetin e Vjenës, aty ku do të soja më tepër si një nga arritjet që dëshiroj ta përmend në këtë 25 vjetor. Unë erdha nga studimet nga Vjena, studimet master në economics atje dhe pata këtë ambicie që të krijoj të njëjtat mundësi të mobiliteteve dhe për stafet dhe studentët. Dëshiroj të them që ne vim në këtë 25 vjetor edhe me një dhurat, le themi, për fakultetin tonë, sepse rezultojmë fitues në një projekt të mbështetur nga Komuniteti Europian në bashkëpunim me Universitetin e Vjenës, ku ne do të hapim shkollën e parë të doktoraturës për fakultetin ekonomik, që është në fushën e turizmit edhe të zhvillimit të qëndrueshëm, një oportunitet shumë i madh për gjithë studentët që kanë mbaruar shkëlqyer programet master në fakultetin tonë, por edhe do të tërheqë bizneset, një komunitet shumë i rëndësishëm për zhvillimin ekonomik të rajonit, e kjo doktoraturë unë shpresoj që t'i shërbej gjithë zhvillimit të veriut të Shqipërisë, ku turizmi është një sektor prioritar.
e pranishme në gjithë rrugtimin 25 vjeçar të Fakultetit Ekonomik, fillimisht si studente, më pas si pedagoge dhe aktualisht dekane këtij fakulteti, profesore asociuar Blerta Dragusha konsolidimin dhe zgjerimin e vazhdueshëm të Fakultetit Ekonomik e vlerëson si fruti punës së përkushtuar të stafit akademik ndër vite dhe zgjerimit të bashkëpunimit me universitetet e huaja. Të gjitha këto, siç shprehet dekanja Dragusha, janë një garanci e mirë për realizimin e objektivave për të ardhmen që kanë të bëjnë me zgjerimin e mëtejshëm të këtij fakulteti përmes hapjes së degëve dhe programeve të reja. Siç e thash në fillim, ne patëm fatin të kemi një grup pedagogësh të rinj dhe shumë të përkushtuar. Por me kalimin e viteve, numri i pedagogëve në fakultet sigurisht që është rrit, ka ndryshuar. Ajo që ka thënë me krenari është fakti që sot në fakultet ne kemi pedagog të cilët vinë të diplomum nga Universitetet Huja. Mjafton të përmend faktin që 4 pedagog të këti fakulteti sot majnë gradën doktor i shkencave nga Universitetet Huja. Presim që shumë shpejt kalojmë në godinën e re të Fakultetit Ekonomik dhe unë besoj edhe shpresoj që kjo godinë e re do t'i japin dimensionet të tjera zhvillimit të Fakultetit Ekonomik. Kemi në plan që të hapim degë të reja, degë të cilat përshtaten me tregun e punës, informatika ekonomike është në fokus të punës sonë, gjithashtu do të synojmë që edhe programet të ofrojmë edhe programet të tjera master, sigurisht që edhe ofrimi ciklit të tretë të doktoraturës është në fokus të objektivave tona, shpresojmë që t'jari. Një nga universitetet perëndimore partner prej 10 vitesh me Fakultetin Ekonomik të Shkodrës është St. Hills Community College në Karolinën e Veriut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili ka mundësuar mësimdhënien e disa pedagogëve të Fakultetit Ekonomik të Universitetit të Shkodrës në universitetet amerikane, si dhe zhvillimin e praktikave të studentëve në disa hotele në Amerikë, por edhe sigurimin e një literaturë të pasur për stafin akademik. Ndërkohë një tjetër marrëveshje 5 vjeçare është nënshkruar këtë vit mes dy universiteteve. Profesori amerikan Ted Oelfke, i cili në kuadër të këtij bashkëpunimi ka qenë i pranishëm shpeshherë në Fakultetin Ekonomik në Shkodër, thotë se marrëveshja më e fundit synon zgjerimin e mëtejshëm të bashkëpunimit. Hello, I'm Professor Ted Oelfke from Sand Hills Community College in Pinehurst, North Carolina. Për 10 vite kemi punuar së bashku me Universitetin e Shkodrës për cilësinë e arsimit për të dy institucionet. Unë kam udhëtuar mbi 30 herë në Shqipëri dhe për mendimin tim, profesorët e Fakultetit Ekonomik të Universitetit të Shkodrës janë mbështetës të studentëve të tyre. Fakulteti, dekanët, shefat e departamenteve interesohen për cilësinë e arsimit dhe përgatitjen e studentëve. Nisur nga kjo, në mars të këtij viti ne nënshkruam një marrëveshje tjetër për 5 vitet e ardhshme mes dy institucioneve tona. Çfarë do të bëjmë në këto 5 vite? Ne do të ofrojmë mundësi studentëve dhe fakultetit të bashkëpunojnë me institucione të ndryshme këtu në SBA, si dhe për arritjen e marrëveshjeve me universitete të tjera. Së fundmi, dua të uroj Fakultetin Ekonomik për 25 vjetorin e tij, si dhe sukses e studentëve që ndjekin këtë fakultet. And I will see you very soon. Në rrjedhën e 25 viteve, Fakulteti Ekonomik ka arritur të realizojë më së miri misionin e tij si një institucion arsimor universitar, atë të formimit të studentëve me njohuri më bashkohore, duke synuar përgatitjen e tyre si menaxher, financiar, kontabilist dhe specialist në fushën e turizmit, të aftë për të kontribuar jo vetëm në zhvillimin ekonomik të vendit, por për të integruar edhe në institucione të rëndësishme në vendet perëndimore. Përshëndetje, unë jam Valentina Ndo dhe jam asistent profesore në Universitetin e Salentos Itali në Fakultetin e Inxhinierisë së Inovacionit. Jam diplomuar në Universitetin e Shkodrës Administrim Biznes, pikrisht në Fakultetin Ekonomik në ciklin e saj të parë 1993-1997. Në vitet e saj të para, Fakulteti Ekonomik kuptohet që u përball me një sër sfidash dhe probleme, siç ishte fakti që ne na mungonin pothuajse totalisht tekstet e studimit në gjuhën shqipe. Po ashtu, kishte një mungesë të stafit dhe pjesa më e madhe e stafit akademik në atë periudhë ishin të sapo diplomuar në Universitetin e Tiranës. Po ashtu kishte edhe një mungesë të laboratoreve dhe instrumenteve të tjerë të nevojshëm për praktikat mësimore. E megjithatë, këto vështirësi krijuan edhe oportunitete për ne studentët e asaj kohe.
Pikrisht mungesa e tekseve në gjuhën shqipe bëri të mundur që ne të ishim të detyruar të studionim me tekste në gjuhë të huaj, në gjuhën angleze, me tekste amerikane, duke bërë në këtë mënyrë që ne të merrim një formim në të njëjtin nivel sikurse dhe moshatarët e tjerë në vende të tjera të botës dhe të Evropës. Po ashtu, stafi relativisht i ri, por shumë i përkushtueshëm dhe disponibël, krijoi kushte për një bashkëpunim më të mirë student dhe profesor. Pra, formimi që unë kam marrë në këtë universitet ka qenë shumë i rëndësishëm për mua dhe ka ndikuar pozitivisht edhe në studimet e tjera pas universitare që unë kam realizuar në Itali dhe ku nuk jam ndjerë asnjëherë inferiore kundrejt studentëve të tjerë që kishin mbaruar këto studime pikërisht në universitetet e huaja, në universitetet italiane. Ju uroj Fakultetit Ekonomik arritje të mëtejshme në rrugëtimin e saj të edukimit të brezave të rinj për t'i shërbyer dhe për të kontribuar sa më mirë në zhvillimin ekonomik e shoqëror të Shkodrës në radhë parë dhe të vendit në përgjithësi. Përfshirja në rrjetin CEPUS dhe projekte të tilla si Erasmus Plus i kanë dhënë mundësinë jo vetëm pedagogëve që zhvillojnë leksione dhe mësimdhënien e tyre në universitetet perëndimore, por edhe shumë studentëve të Universitetit të Shkodrës për të ndjekur semestra në universitetet e huaja. Faktor këto që e bëjnë Fakultetin Ekonomik të mbetet një nga më të preferuarit për ndjekjen e studimeve të larta pranë Universitetit Luiz Gurakuqi. Arsyeja pse kam zgjedhur të bëhem pjesë e Fakultetit Ekonomik është se gjithmonë më ka pëlqyer bota e numrave, e shifrave dhe bota e biznesit. Dhe mendoj se të bëri pjesë në këtë fakultet është zgjedhja më e duhur që kam bërë unë si studente. Ky fakultet jo vetëm të mundëson që të rritesh profesionalisht, por gjithashtu të jep mbështetje nëse do që të vazhdosh studimet të tua jashtë dhe të bësh pjesë e kulturave të ndryshme. Këto studime bën të mundura me anë të programeve Erasmus Plus Exchange, me cilat unë isha pjesë dhe një semestër atje më bëri të mundur që jo vetëm të zgjeroj backgroundin tim të ekonomisë, por gjithashtu të njoh veten dhe të njoh kultura të reja. Në vazhdimin e studimeve që kam kryer, pra, dhe pjesën e bachelorit në këtë Universitetin Luiz Gurakuqi dhe në Fakultetin Ekonomik, besoj se kam bërë zgjedhjen e duhur, shpresojmë që edhe në vazhdim të më shërbej për më tepër, jo vetëm të vite si shkollim, por edhe në një punë të ardhme, në profesionin tim. Vinga Olcine, jam student i Fakultetit Ekonomik dhe ka turizëm. Arsyeja zgjedhjes të Fakultetit Ekonomik në Shkodër është afërsia që kemi Shkodër dhe Olcinë, dhe pastaj edhe Deka Turizëm, e cila Olcini si vend turistik ka të bëjë edhe shumë tepër me gjetjen e një pune sa më të lehtë, po edhe një punësimi sa më të zgjedhë më mirë dhe më i favorshëm për mua. Kam zgjedhur këtë universitet për shkak të referencave shumë të mira nga ish studentët e këtij fakulteti, gjithashtu edhe nga emri i mirë që ka dhe edhe nga prezantimet informuese gjatë periudhës së gjimnazit mbi fakultetin, çfarë ofron më të tjerë. Sot Fakulteti Ekonomik është një faktor me ndikim të madh në rajonin e Shkodrës. Kjo kryesisht përmes aktiviteteve të shumta të zhvilluara ndër vite në bashkëpunim me institucionet e pushtetit vendor. Hartimi strategjive të zhvillimit të rajonit dhe të qytetit të Shkodrës në bashkëpunim me prefekturën dhe bashkin, projekti për hartimin e planit për lëvizjen urbane në qytet, publikimi i hartës së turizmit qytetar të tjerë janë një pjesë e kontributit që ka dhënë Fakulteti Ekonomik në zhvillimin e rajonit të Shkodrës. Në traditën e këtij fakulteti janë edhe organizimet e panajireve të punës, në të cilat studentët në prag të diplomimit promovohen në shërbim edhe të bizneseve të rajonit, duke i dhënë mundësinë atyre të përzgjedhjes ofertave më të mira të punës që ky fakultet ofron. Shkodra, si një pikë rëndësishme referimi për të gjitha trevat shqiptare, edhe me një traditë të hershme në tregti, zejtari dhe mikpritje, përbën një terren mjaft të mirë pune për zhvillimin e aktiviteteve mësimore dhe kërkimore të Fakultetit Ekonomik, vizioni i të cilit mbetet të qenit një fakultet lider nëpërmjet një arsimimi cilësor, duke patur si bazë kërkimin shkencor në funksion të problematikave prioritare të zhvillimit ekonomik të vendit edhe në veçanti të rajonit të Veriut.